Flamur Noka zbulon sekretin Edi Ramës. Gjatë një interviste, deputeti i Partisë Demokratike është pyetur edhe për kryeministrin Edi Rama. Sa i përket kryeministrit Edi Rama, i theksoi se kreu i qeverisë është njeriu që e ka urryer gjithmonë atë parlament. Rama është njeriu që e ka urryer gjithmonë atë parlament. Urren demokracinë, është njeriu që preferon diktatin unin. Nuk një vendimin kolegjal dhe diskutimin kolegjal, kështu që ai nuk ka lidhje me parlamentin e parlamentarizmin, ka thënë Noka.